Shikues të televizionit Uta, për shëndetje, jemi së bashku me emisionin Fokus. Ju dini tashmë që çdo javë ne sjellim tema të ndryshme dhe me qenë se jemi në një sezon vere, në një sezon ku fatmirësisht janë të shumë të ta të cilët i kthehen ulqinit edhe vinë në ulqin. E tillë është edhe një zonjë e cila është sot në studio me neve, ajo para se të hynim në studio tha unë jam vajze ulqinit, në fakt ashtu është, Shpresa Dulik, ne si jemi së bashku, për shëndetje. Faleminderit shumë, si më keni thirë dhe me qenë guest në shonë juj, është gjatë shumë e bukur dhe si jam vajze ulqinit si thave, vjen shumë mirë me qenë teve të Uta. O, knajsia është e jona. Duhet bëj një prezentim formal në fillim. Shpresa Dulik është një paramedical industrisë kozmetikës dhe do të kemi shumë çka për të folur sot. Do të flasim anën e miksis, por do të flasim pa dyshim anën e bukur, anën e kozmetikës. Shpresa, në fillim duhet të filloj me atë që ti jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I kthesh ulqinit gjatë sezonit veror, por besoj edhe në periudhat të tjera kur ti e gjen kohën, por rrugtimi yt drejt Amerikës edhe për të filluar këtë profesion si ishte? Për profesion është, si me thanë, kam qenë gjithmonë në profesionin e kozmetikës. Kam qenë ma parë frizer, ma më kam shku për shminka, për magazina, për kam bashkë shumë me fotografera. Po gjithmonë kam kërku ma tepër, gjithmonë kam kërku me shku ma me drejtësi ma për para. Kur s'kam met një vend, kupten? Edhe në vendin e Amerikës, si thonë, në opportunity, ali ma tepër kam pas vullnetin e jem, si kam pas qef me vazhdu ma për para. Edhe kur ka arkja vendi me mësu për kozmetikën permanent, edhe kam pa gjatë shumë e bukor, sepse mund shumë njerëzve minimu. Sidomos njerëzve si kajnë, që shkojnë për terapje për hormona, o të kanë lindë fmi, i bin flokt, i bin vetlat, i bin qërpikt. Onë ma te për jam ba fokus në të mënyrën si minimu njerëzit si s'kanë kur gja. Vajzat e re janë të bukra si janë të bukra, shështo? Aty me si lypen shumë gjana. Ata shumë ma te për shkojnë për vajzat bukra të reja. Ma te për unë e shkenë në talën tjetër. Njerës si janë smooth, si rriten flokt, grave si kanë pas rakon, edhe kanë pështu shqyqër, kuptan? Edhe unë kam qef mi ashtu atë ymrin për me dalë për jashta me shku në për restorana, me shku në për duganja, me shku në për darsma, mas me një vejde në smutma. Të ndijet e bukur. Të ndijet e bukur edhe mas me një vejde në si ka luftu në të luftën me pështu për i rakut, me takë terapje, me kimoterapje, ata të banjë zhele trupin. Edhe unë për një mën kam qef në të mënyrë mu drejtësu, në të mënyrë minimu grave. Edhe mashkull, edhe mashkull të kanë sa shumë probleme njësaj. Ja i bjën flokt, ja kam njerë si kanë, si thire të vetrogasni, atje, si mbrojnë... Zjarfikset, pa. Zjarfikset, atje, njësaj. Ata i bjën vetlat, nuk duke në bukur ma, do ndi që ka ma ndryshe. Shumë mund është njerëzë me ndihmu. Edhe e shofta kolegat e mija si punojnë, nuk i marrin gratë si janë 55 e naltë, nuk i marrin me punun ta. Puna se disa kajnë pritisakon e naltë, disa kajnë pritisakon e ultë, qesin gjak ma tepër, vetëm, kjo është profesioni jona, lipër në me ditë si mi nalat gjakon për me punu. Së shë bukur, mi tha njerëzve si, kur më njëtë në atë ko, ato vujnë syza, nuk shofin me bazë vetla, asë me bazë qërpik, asë kur gjatë shofin. Kuj ve lypë në nga ma tepër se ty ve njerëzve? Me qenë se filluam nga gratë të cilat kanë pasur një sëmundje, edhe nuk kanë më asë qërpikun, asë vetlën, asë blokët, asë ngjyrën e buzve. Me thuaj, si është të punosh me gratë të tila edhe cilë është feedbacku që ti merë? Okej, so, kur punën me ato njerës, e kanë autonomin e trupit ma ndryshe se une te për shemo. Në gjyrat si përderaj une për mu e ty, nuk e përderaj për ta. Por, sepse se anatomia tyve e shumë ndryshe se ka në imunitetin ma të dopt. Kuptan? Edhe kur i përderaj në gjyrat e jona, mas dy jave ndrohet në gjyra jeshile. I bajt e bujqile, i bajt e bujbakame. Lypesh me ndit si mi përzijat e ngjyra për mësme ndolla e gja për ta. Për ata njerëz ish përksa dhe ndryshe kur fillon më shnosh. Edhe kam diçka të bukur për njerëz me rudhat ashtë si vinke une, si shumë ta hirurgët e plastikë është nuk mdoj. Pse? A di pse? Sepse se
thirret një teknik shumë e lezeqme, thirret plasma fibroblast. Edhe ajo digjet e likura, digjet emanet gjilpanën 3 mm prej trupit, prej likure. Edhe kur e djegti me arë dhe me bakër, aja formohet koper. Edhe çka bate e ti kur e djeg likurën, aja lidhet. Dhe më tani mbledh krejt rudhët, edhe fillon likura re. Edhe skel rudha për 10 vjet o ma tepër. Dhe me thënë ti e nxjerr jetën e jote për mbrapa 10 vjet. Gjama ma mirë s'ka. E hirurgët nuk kanë qef, se çmimi jam i shumë ma i lirë, edhe më ta ba mini facelift për shumë çmim ma ullët, e kur e ban facelift... Se sa hyrë në një operacion ose një... Një operacion ose me zda njerës nuk dojnë me pas... Se thonë dhe ta qepën ftyrën edhe lipësh me një muj, bella të shnosh. Kja rrinë 4-5 dit, bata ja koper, bina ta koper 4-5 dit, dy javë lipësh me shiku ftyrën mas mu djeg, mas me shku në dil, on ti nga krejt ato aftercare si thire, shamponin, kremin, krejt ti nga pone, edhe ti vetëm shikoj si lipësh me shiku ftyrën edhe ku gja. Ta hirurgat nuk ka maraz, se për shembull 1500 për tan ftyrën e me qafën, $30,000 është facelift. Po. E puna jeme nuk bën discrimination, ajo ke pare, s'ke pare, krejt mundën mi ba këtë punë, kupton? Sa vite u bën shpresa që ke filluar të merresh me këtë profesion? 8 vite. 8 vite. Po. Para saj kam qenë, kam punu për direktor për me rrit biznesin me Neiman Marcus. Një vend shumë, një dyqan shumë i njoftur në Amerikë. Kam qenë Director of Business Development for Neiman Marcus edhe Bergdorf Goodman në New York. Kam qenë me ta për 6 vjetë edhe kam dash ma tepër, kam dash diçka më ndryshe, diçka ma mi ndihmu njerëzve, se me ta në drejt, une jam produkti e familjes si vi, si gjithmonë i kene një mu gjithkuj, vi prej baba Musa, Hala Drita, si e kanë pas ato gjendin e mjekësis, edhe babo jam Cano Duli, si ish arkitekti e objekteve, unë jam arkitekti ftyrës. Tash, e kam marrë atë tre njerë si janë legendët e jonë, e kam ba të tanë bashkë, e kam vu kretë ato bashkë në formë, si unë jam aja për kozmetikë, edhe për paramediko. Nëse bëjmë një krahasim, kur ke filluar para 8 viteve edhe tani, i kushtojnë më shumë vëmendje gratë edhe meshkujt, fytyrës, bukurës? Shumë, edhe këtu njësaj, këtu në vesin, a ke një botox, a ke filler, ba ju në kur... Ju keni fillu me vetë për të punë, edhe njëm qudit, edhe njështë gjahë mirë, ku gjahë nuk është keq me shiku vetin. Unë gjahë tanë vej thamë, shikoj e vetin, ru e vetin, kërkush nuk mundet me dash se sa dhe në të vetin, kuptan? Venoja të vetla, venoja të qërpik, ka mundësit është për tanë, është shtu, tanë i kena. Cilët janë trajtimet më të shpeshta, qëpar punon më shumë? Vetlat. Vetlat edhe ajo, si thot permanent liner. Po, vendosja e lejnerit për koshëm. Ose më gjatë. Ma gjatë, yes. Njatë një 5 vjetë dhe një 7 vjetë njatë aja. Dhe të shkën fillu të shmusil ma te për me pas edhe permanent për buzë. Mu që natje mëse basku gjatë. E ka të busku që në vendosur. Vendosur për 7-8 vjetë dhe s'ke nevoj. Vetëm unë kërkuj nuk ja baj shumë qaqik të me thanë. Qëtë kështë e fitën atë ngjyrën naturale se mundesh edhe me vu. Pa kamin e jotë nëse ke qef ka një herë. Vetëm doj mu që natje më duk bukurën mësë me loftrunin e din. Shpresa ka shumë ndërhyrje që ndoshta kemi frikë t'i bëjmë, sepse mund t'ket një efekt ansor. Temi nëse vendosim një buzëkuq që na qëndron më shumë, qëfar do të ndodhë me buzët tona. Ka rrezik në këto trajtime? Mund të ketë pasoja? Pasoja, ja aqë. Varet se si ti e shikan vetin, kuptan? Une, gjithmon kena konsultim, kër vjen mushteria kena konsultim, flasim për buzë, flasim për si lypët të jam i dërheqë, masi si shkën shpi që me ba. Shika, ka njerës si nuk menoj se sa të mundesh mi ba vetë, lëtë e si mundesh për shku mula. A tyve njerës vinollën diqka, kuptan, ti blohet pak sa infektim, s'munesh, lypësh me bisedu me njerës. Ka njerë me ta ndrejta dhe bisedaj, edhe janë ap letrën e krejtë si mi shiku edhe nuk shikojnë. Për infektim e gjana kanol, për me njerës si nuk kanë eksperiencë, me njerës si thonë më ka dhimët, me mu nuk dhemë korë, kom pas njerës si kanë ra me fjetë, edhe i kom ba vetë lëtë,
aja të fjetë, unë të punu, vetëm kërë e qoshe e gati. E kam dorën e letë, edhe plus e di ko eksperiencë si me punu me njerëz, i kam produktet shumë të mira, edhe s'kam asnjë farë probleme, e kupton? Shqyqër, dhe i ta s'kam pas problem, të është... Vetëm të tam vjen për vedjes, njësaj, lypesh me shiku. Jemi në ditë e verës, janë ditë më të nxehta, temperaturat më të larta. Është kjo një kohë e përshtatshme për të bërë një trajtim, qoftë një botox, qoftë një ndërhyrje tjetër? Botoxi e filler, lypesh me nënsh, mas me shku në dill për 48 saat. Pse nxjemja për një mend mund të më nxjej hyaluronic acid edhe për një mend mu fry buza më tepër. Mund me pas një efekt shumë ndryshe. Vetëm për 48 saat ish okay. Për të gjëra të tjera, puna e saj i them krejt për një javë, mas me dalë në dill, mu sun qatë, me la fëtyrën, me la boost me diçka ma ndryshe. Së mund është me shku në shpi e me la boost, për shemë, me marë Neutrogena, o me marë diçka sa pri me la fëtyrën. Ishtë diçka ma ndryshe. Ma të i për i them njëzë në meni shampone për bebe, kur da me la vetlat, se me marë diçka tjetër. Dishka që ka më pak kimikate. Shumë ma pak kimikalje, shumë për një ftyrë sensitive, edhe vetëm mirë një atarë, se dhe për një men lypesh me marrë diqka, shka për ato bebe, formullet e bebeve. Në ato pyetje që ndoshta duham të bëjmë, janë edhe ato kam frikë gjulpanat, kam frikë mos më beshej, por dhe kam frikë se cili do tjetë reagimi. Unë e di që është presa punon edhe pa gjulpanat disa trajtime. Si është e mundur që të bëhet një trajtime edhe pa gjulpanat? Po. Unë e kam frikë gjelpanët, si kam pas qef gjithë më korë, edhe kërë s'kom ba as botox, as filler, kur një tjeme. Pa ka dal një diqka shumë e bukur, thiret Hyaluron Pen. E kjo Hyaluron Pen ishë si mashinë kështo e vogël, ishë metoda njësaj si kur e marrin të njërës diabetik, si kanë sheqerin, e vunë insulinin, so me iron pressure, hënë tropa jo insulini, kupton? E kjo e ka njësaj, po ishë aja një kaqishë e madhe, e mosh plastikën ti me Hyaluron Acid, edhe ka një birut së mrejnë, edhe ti e shikan sa dhe me vu, sa e mel dhe me vu, edhe kur e vënë ftyrë e banë tuk, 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 e hynë që ftyrë, edhe i regulohet. Një procedur më thjesht? Një procedur aqë thjesht, si mosh me fry edhe buzë, edhe shumë ma naturale se me gjilpanë. Se gjilpana kur të hynë në buzë, ajo shka në për nervë, edhe shka në për muskoj. E sepse mas një kohë ata filloj me dalë të si likura si e shlumon. E me këtë ja a, me këtë shkan se kure fut ti mrin në likur, aja shpërdahet. Edhe nuk le një shenj. Edhe nuk le një shenj. Shpresa cila është mosha që paracitet më shumë, që vjen të këti edhe ka dëshiren që të bëjnë ndërhyrje? A disi, kam pas edhe vajza si janë ka 11-12 vjeqë si ka në alopisha. Si nuk rritën vetlet, nuk rritën flok, nuk rritën qërpikt. Normalisht janë nap vjen me nanën, janë nap letrën me mu se nana saj ishtë da kortën me bak të punë në vajzë. Fillon që është edhe 11-12 vare të sfer situacije ka i është vajza. Ka njërë dhe mashkulli. Mashkulli ka problemi njësaj, e bëlla jenë vranë kry, edhe nuk dojmi pasat shenjen. E une jam mosh, si me tatu, jam mosh të to, bukur ja baje dhe jam mosh të mu duke si flok. Zda me thanë moshët, gjithkush ka të problemet të tynve, gjithë të cilën mosh. Fillon për 11 dhe rinë të 10, për një mend. Më thuaj, cila ka qenë një mesajji bukur që ke marrë nga edhe ndo një grua që ka pasur edhe një sëmundje që te ke kuruar edhe është dukur bukur. O, dhe me ba me qati mu. Pse jo, janë emocionet bukura që ti ndaj me publikon. E di, po, adi si, gjithmon jam emocionale me këta gras që ka heken. Kuptan, për asaj këmë me matje për këmë vullnet minimu, grave, për mi që nelte minimu, kuptan, se, oh, e kam pas një grupë për shemol, si ka qenë spital me rak, edhe si ka pa fmit të shkatër muj. Edhe ka motra saj ka qenë mushteria ime për sa vjetë, më ka than, a ka mundësi, thot, motrës tjeme mi marë në spital, pruni ti alatet të jote edhe shkom spital ke motra. E i bërë nësë ka problem, asë një faret, shkom në atje edhe unë një regulaj vetlat, je vujat të vine, lapsit, je baj buzët, ma te për në gjyrë, edhe flokëve, si s'ka pas flokë pa kësa këtu, ja kam ba mu dukë se ka flokë të rritona, je baj me gjilet e me në gjyrë, me gjilet e me në gjyrë. Edhe kërë ka pa vejden parës herë, ka fillu me qa, edhe thot tash mund mi pa fmit, mas 4 mujë si kam pa fmit, se
s'ka pas qe fëmit mi panarën aq smut. Edhe ka pas frik mi ashti frikën fëmive. Edhe kur kanë, edhe ajo gjatë bat me emocionale shumë të madhe se i ndihman dikuj mi pa vedin të bukur prep. Edhe mas mi një vedin, edhe si e smut për mrena, mas mi një mi pa vedin e smut për jashta. Edhe ish gjallë e bukur me ndihmu dikuj. Edhe kam pasit raste si i kam ba vetlat, i kam ba qërpikte, i kam ba me shvet, kreti i kam ba edhe marimarimit ka vdek. Vetëm e ka lan letrën, ka than, edhe thot si ke ba mu duk bukur për gjithë ditë mi pa fëmit e mi, kur kam shku në gjenet, thot, kam e qenë ma bukura në gjenet puna teje. Aja gjatë dhe më din, që gjatë ka laj me qenë për gjithë ditë, vetëm mu me mosh zemër me knaqësi si ka mujtë mi ndihmu në të moment. A din mu duke e vedin bukur për gjithë ditë. Është e rëndësishme kur ne ndihemi mirë me paraqitjen tonë. Edhe ne gjithë çka ne vullnet, një ne medal, ne me shkut, ne edhe vullnet me shku me gjetat punën si Bela ke dash gjithmonë. Bela ka edhe grasi si janë edhe të martuam, ne vullnet me shku mu martu prap. Kupton? Edhe grave si pa them me drejt si edhe ja kur kanë rrakun e cicave për shembull, dhe ne ja heken cicën edhe një napi një silikon, aja nuk duket si femën bre vejdi, ja unë është ka ja dhe na i bukur, ja baj ato, ja baj mu duk vejdi bukur si gru, kur gjvishë është e shikan vejdi, nuk duket vejdi si gru prap. Jam të shpeshta rastet të tila shpresa, që kërkojnë edhe që vinë. Janë shumë gralet themi që drejtohen të këti. Ka shumë, shumë. Ka shumë, për nëse kam qef me shku mu organizu vedin ma tepër në Amerikë me klinikat e rakut ma tepër. Për një men, ishë gja, ishë... Gjë qëfar rast është ke? Gjë qëfar rast është ke? Kam njerë si punoj si kuvar në kuzhin për 30 vjetë, s'ka në shqerpik, s'ka në zvetla, kuptane, nuk i duket veti bukor. Kam mashku si vinë kjo non-stop. E të më thojmë, lutë e mësë mi që slikat. Mësë duket si ishte dhe si është gjerë. Yes, s'kanë qef, e thëmë s'ka problemve të më të njënë që të vejdin mirë, të gjatë tjere në kalaj, adin. Ka shqiptarë të cilët ofrohen, sepse dim që jeton një numër i madhi shqiptarëve në Amerikë? Ka edhe s'ka. Shqiptarë të... Êshtë kë mentaliteti jonë, apo që parë mund të themi? Si si me thanë, shumë njerës dinë se qka baj, edhe prep shkojnë këtë kështë tjetër. Edhe mamë kur ai tjetëri je prish punën, atë herë vjen ke une. Apo më gatet apo më vendon. Për mu ish njësaj. Edhe Bella ka një gjin, diken ma ndryshe, diken ma afer. Se une jam New Jersey, atë ka një jam New York, edhe do ndryken ma afer. 100% e kuptohet punë. Por kam shumë njerë si vinë se me gjinë e Instagram, edhe faleminderit për Instagramin, se vi njërës prej Meksiko, Bahamas, vi në kam pas një grasi, kanë marrë një kombi, edhe prej Kanade, kanë arë 15 vetë në kombi, deri në New York me më pa mu. E kanë marrë një hotel, edhe kam njërës për gjithë peket si vi. Shqiptarë nuk kam aqë sa kishe pas qef me pas. Kur më gjinë, knaqen. Së kam njësi shqiptare, e ma vën kur e di se si jam, zizë, jena qëdiqëm. E vetëm prep, unë e jam welcome me tanë. E kam derën e qilon për tanë, e kam derën e qilon. Kush dhe marë, dhe vinë, a i punë shë që kem kam, e kam zyrën e vetë në Edgewater, New Jersey, e kam pamje në bukur Manhattanit, edhe suksesi vjenë, masi si rrinë në atë nivel non-stop, nuk lumë shumë. Edhe jam për një mënë, jam mundu si s'ka qenë ka laj, edhe në kërë fillon me ba vetë, microblading vesin, që ka ishkja, edhe me më vuti mu flokën vetë. Se nuk e kuptojnë, kur fillan, ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, e të në punës, rrinat nivel, ke vullnet, e din e shëf vejdin si mund është me shku ma përpara edhe nëllën. Ti vjen në gjdo vit në Ulqin, si është e kujdesin e vajzave, edhe të meshkujve për vajzat, në besim të këvajzat. Gjdo vit e më shumë, duket që kujdesin më shumë? Shumë, ma shumë. Vetëm lyperi me qenë, si të mund që të mund, vune vejtin ma për para. Se nëse ti si e mirë, kërkush në kësh mirë. Se gratë e janë temeli shpis. Kuptan? Ne jenë temeli shpis. Nuk më ndesën që ka thot dikush, gratë janë temeli shpis edhe majnë shpin. Nëse ti si e mirë, kërkush së shmirë. E me ndonë dë njëherë që të punosh edhe në Ulqin një gjëtë tilë? One, që se kam shku në Amerikë, me nëjë mu këthim rapa. E ti vetë të babin temë, unë spraj, unë non stop me idejet e mija, mundën a këtë, mundën a matë me ba.
edhe puna saj kam qef për një mend marrë dhe këto, se ulqini ish ulqini jem, kuptan, pëse më së marrë thune këto me badi qka, 3-4 muj, 3-4 muj, mili mu njerëzve, kam di se, një nësë, shkojnë e për Podgorica, shkojnë e për Knej, pëse më së pas një vajzë me experience, vajzë e juj, për shemo, me bata punë për ju. Ishtë gja e bukur. Edhe më knaqet zemri kur din me thanë emrin. Se në Amerikë kur kush dhe me thanë emrin shpresa. Është një emër tipik shqiptar, kështu që. Shpresa ishtë tipik shqiptar edhe kur më thrasi shpresa këtu më qo, e këtëm, oh, zëtë sa më ka marrë mali me një emrin e jem. Shpresa ke vajzën. Pa. Jeni zbashku në Ulqin. Do ta drejtosh, ndoshta dhe atë që të merret me këtë se çfarë merret shpresa apo je nga ato nëna që e le të lirë të vendosë ajo për hobit edhe dëshirat e saj. Sa e shoh unë, aja ka qef, aja mu me idolizon, idolizes me. Aja mu ka qef me qenë si une. Aja shqu se të natje shminkët ka fillu me bu, se unë ka pa mu. A di sa bukur e banë, ma mirë se une. Edhe une kam qef aja me ditë për vedi kush është aja vetë. Ta është nëse aja ka qef me qenë si une, me ba këtë, me ba microblading, me hynë këtë paramedical, cosmetic, asë një farë problemet, është gja e bukur. Është gja shumë e bukur si ndihman shumë njerëzve. Edhe është gja, si mos mi dasht, e danë, që është nati me zi pres me shkun punë. Edhe nëse aja ka qef, ato jam 100% për te. Nëse aja ka qef me shku në direktim ndryshe, s'ka problema dhe aty, ka me qenë 100%. Mendojnë se ka qenë më lehtë merresh me këtë punë fakti që ke jetuar në Amerikë? A di qka... Mas më keni më razë. Gjithë këtë ku ke vullnet me punu, i ke dyrë të qilona. Kuptarën, ata thonë, no, Amerika në ka ba, Amerika në ka ba. Vullneti jonë edhe se jena njerës punëtur, edhe gjithë mund kena qenë njerës punëtur, na kena mujtë me shku gjithë këtë në botë edhe me përparu. Nuk dhe me thanë Amerika, Gjermania, Zhvicra, o, me thanë drejt, mund ka ba ma te për ulqini. Jena rritë në rrugët e ulqinit, jena rritë me kojshit, jena rritë me gjyshe, me halla, me teze. Në Amerikë s'ka gja. Ata shipe njëherë në vjetë për një Thanksgiving, një bozheqë dhe s'ka atje. E në mundohena me ba atë jetë për fmit e jo njësaj. Për mu, kur e shaf vajzën tjeme, të lujtë në rrugët e ulqinit, si kam lujtë one. Aja është për mu me mosh zemër me knaqësi, ma të i përse zdi qka në Amerikë më mnapë. Aja gjana mantanëve. Pa tjetër. Nëse i këthemi edhe njëherë trajtimeve dhe anës tënde profesionale. Ja. Dikush vendosë që të bëjë një ndërhyrje, qofë në bus, qofë në flok, në barkë, në gjokës, kudo. A përfundon vetëm një trajtim, apo duhet që të kemi kujdes edhe pas disa viteve për sërit i kushtojnë vëmendje? Për vetla, kur e baj vetla, është dy ashto sessions. Okej, dy sesione po. Ja, bën vjen parës herë edhe e masim masën, e masim dimensionit e ftyrës. Ma vonë mas 4 jave, o 3 jave, ma te, unë kam qef 3 javë, si shalaja fresh. Mas 3 jave vjen e bën pozën session dytën. Se dytën session, kur vjen, shkërën e janë gjyra parën session edhe njitet. Ka njerë si vinë përgjës 6 mujsh, pa kësa... Mi korrigjim. Mi korrigjim atë, përgjës 6 mujsh. Ka njerës si nuk i shafë për një vjetë e gjys, e thojnë i kam super hala. Varet për njeriut edhe varet për moshes edhe varet sa i njërë kërë fëtyr. Ato njerës i kanë matit për i njërë, me të ndrejt, asë nuk lodhe me microblading. Microshading ishë teknikë më ndryshe, se batë me makinë. Ajo shkërë me makinë, me gjilpanës, ajo cipë, ajo gjilpanë ku e ka atë, shkërëm paksa në likurë edhe e vënvojë, nuk e pretë likurën. Me ta njerës i njetë shumë a gjatë, si janë njerës me vojë ma tepër në fëtyrë. Ose mu shi ba kombinimin e të dyjeve. E banë pak sa microblading në fillim, edhe kënej, e banë me mashin, edhe është super ma bukur ashtu. Ka njerës të cilët edhe ndoshta mbaj një dietë, hjekin disa kilogram për mbes lëkura. Kemi edhe fotografi që ne i shojmë ndërko që flasim. Sa është i vështirë këtë trajtim? Ajo është për plasma fibroblast. Ajo njësaj si për ftyrë, si për barkë, si për kam, edhe mi hek ato, si thjeret ato cellulite si kajnë. Cellulite, po. Cellulite, po.
Njësaj. Është qetësimi më i madh, sidomos i çdo femre, në këtë stin verë. Exactly, njësaj. Krejt mundesh mu ndreqë me plasma fibroblast. A ti sa bukur ti hek, e sa bukur ti vendon, është gja, ke metod, është shumë ma bukur. Normalisht, nuk e proklamon shumë, sepse nuk dojmë mi ba nervos të doktore të plastikës, edhe sepse... Konkurenca. Për normalisht, konkurenca edhe metodë kjo plasma fibroblast është shumë e mirë. Unë e kam pas një hirurg prej... Ku ka qenë e Virginia ka qenë në Amerikë, edhe me ka që një masaj në Instagram. Ka thonë, unë e baj, thot, plasma fibroblast një saj, për nuk i fitaj rezultate si ti. Qëka ndryshe për në ti? A di qka, a i me nënë se vetë me vu pika. Nuk është vetë me vu pika në trup e mu kapa ja e mu mleth trup. Ju përsh me pas direktim cilin vend dhe mi mleth likurën, se ka njëherë dhe sytë kanë qef mi bas kështo me shku termal, ju përsh me di cilin andë ju përsh me shku. A i non stop vetë me vu pika. Edhe nuk ka nuk fitan një saj rezultatet. E unë i kam thanë, nuk është vetë për me vu pika. Ju përsh me di sa lupësh mi da të pikët për njën e tjetërës, në cilin direktim dhe mi vu, ta në të shmetoda me ditë qëfar rezultat është ti dhe me profitu. Mun pëlqen kja shumë, gjama mirë s'ka. Me qafër mund është mi ba ma tre, këto nëse keni paksa ma ti për likur mund është mi hek, vetë të balen, sytë si ki paksa të ajo në bella, mund është ato mi hek, këm mashko shumë si vim për këtë punë të. Se mashkut nuk vun krema, mashkut asë nuk lajnë ftyrën nati se i lam nga, kuptan? Nuk e shikojnë ftyrën se i shikojnë gratë, edhe i shmirë kje gja edhe për mashkut. A kajnë rudha, a kajnë bëjnë këto bags, a këto gratë, a kajnë kështu, zdoj me vu ma filler. Krejt e ju ndreqet me plasma fibroblast, ishë shumë teknike lezeqme, mund përqenë shumë. Se cili profesion do që më kohën edhe të mësosh, por në këto... Sidomos në të fush, teknologjia zhvillohet, dalin metoda të reja, besoj se edhe nga në mjekësis, duesh gjithmon t'jesh in më kohën, apo? Always, gjithmon. Lypesh me qenë, se gjithë shkëndrohet, dhe gjenerata e resi vjenë, dojnë gjanët ma ndryshe, gjanët ma të reja, se është competition edhe ne lypesh në përksa me ta, me pa që ka dojnë, sa është trektia e kozmetikës atje. Është një profesionit cilit cilë përfitime ekonomike, shpresën? Po, shumë, edhe mund edhe ma tepër, për shumë, edhe edhe si une jam, si gjithë kush më thotë, o, sa liri ke qmimet, nuk është ma tepër me, nuk është për me profitu shumë pare, mundesh, është profitan pare, pa, për të lypësh mi dashtë punën për me fitu ma tepër. Une kam pas njerë si veqin, a mund është me mushtru, a mund është me mnap training, të pajgaj sa dush, vetëm kur hënd diqka, vetëm me ba pare, e nuk ke dashni për atë punë, s'ke me ba atë pare që ke qefte. E për mu në shqyqër zotit e jem pesimtare njësaj, edhe zotit gjithmon mi ka qilë dyrt më të maja, edhe kam qenë gjithmon, para gja ka qenë me të një mu, e dyta gja ka qenë parja. E shumë njërë shkojnë parja ma parë, ma vonë dihma. Kam pas njërë si s'kam pas parë dhe i kam regullu. Zdo me thane ku gja, e ma vonë kur kam pas pare. Në shana humane. Krejt ke une dhe kanar kërri, gjithë mund kanë që ardhë ke une. Së të me thane ja. Këthejmë i pak të ulqini? A, ulqini bukur. Të mungon ulqini kur je në shtetë? Shumë, ulqini aja më dikën gjithë mund. Për një men, s'ka vedhë ma të bukur së ulqinin. Ku s'kam shku, ku s'kam dalë, shofin slika në për Instagram, a thënë ku je kështu sa bukur. E di kush më thonë? Ulqinakt. I më banë kontaktet me shëqyrinë, që se ti ke utuar për në Amerikë pak para për fundimit të shkollës fillore. Shkollës fillore, pa. Këtë mahe më shumë kontakt me të krej shoqe, me Jasminën, Jasmina Karamanaga, Flora Kasnecia të herën, Antigona, Merita, krejti kam shoqe e Minën, krejti jena shoqe në Gushta, edhe më vjenë mirë si hala kena atë shoqnin që s'kena harru njën e tjetërën. Edhe këm shok njësaj, jem rrit me shok të njësaj, këm shofin rrug, adin, ah, më bajt zemrë, adin, mushet zemrë e dëshni. Edhe ulqini ish ven shumë
si ja ishte bukur, por jena njerëz na, si dona njëri tjetrin, kur dona dona, kur s'dona s'dona heq, a din? Ato e kemi. Ja, ashtu e keni. O kur tul poshtë tul për ta njët, o kur qënë njët, marë njët gjithmonë. Ndoshta mund shpresojmë që në të ardhmen të kemi edhe anën profesionale këtu. Pa. Pa, sho, inshallah. Kemi një zyre, kemi një vend ku mund drejtohemi edhe pse jo, të rregullojmë diçka. A, inshallah, nëse të shulqini, shika, e dulqini, në dulqinim dhe mrapa. A gja e di. Me zi presë dhe mu këthy për kësa mrapa edhe me pru edhe vajzën mrapa, me pru burin mrapa. Kishe qenë gja shumë e bukur. Ka ndoshta nga ato persona që nuk kanë mundësi ose edhe ekonomike, por edhe nuk din ku të drejtohen, me qënë se në ulqin janë më të pakta këto mundësi. Edhe në Malzin përgjithsi ka, por ndoshta kemi frikë të drejtohemi. Si mund të kujdesimi vetë në këto temperaturat larta për lëkurën tonë edhe që dukemi fresh, që dukemi bukur në këto ditë? Në jep ndo një sugjerim. A di qka, nëse mundesh miran kontakt Hyaluronic acid, ish hyaluronic acidia jo. Vere, mere pak sa serum, vunën ftyrën, krejt vunën, se ajo ish hyaluronic acid trupi nga ban naturalisht. Pa kur fillon mu plak ma tepër, kur fillon me ra ma tepër në mosh, aj hyaluronic acid fillon mu hek për trupet, mu tha, e të shalupen e mi vumë rapa. Krejt e to botox, fillers, krejt e to janë hyaluronic acid. Po ata kanë hëtët me fut dhe gjana tjera në te, dhe unë s'kam qef, unë e produktin e jem kër e blej e marrë, ish pure hyaluronic acid. Edhe s'ka aty o s'ku gjatë jetë mërim. Nase do një për një mëngë me shërujt vetin, shikoni me vitamin E krema, me hyaluronic acid, vitamin C krema, ish shumë i mirë për nase fitan ato për dill, për dillit, si fiton ato djekjet. Shumë mirë, hyaluronic acid është nana për tana. Vuna pëksa hyaluronic acid, vun pëksa vitamin C në ftyrë, super është. Për një menë, shumë bukur. Cilat janë planet tua, edhe në shtetet e bashkuarat Amerikës? Ke plane, le të themi, edhe nga anë profesionale? Kam plane për anë profesionale, mu lidhë ma te për spitalat si janë me gra, me rak, kam qef me shku ma te për edhe mu organizu me gra si... Kaj më ledhje, flasim për problemet e tynve, ishë bukur me shku mi prezentu vejden se mund e dikush marrë me ju një mu, mund e dikush me qenë atë për ju. Edhe si e njëri vejden, ka njëra dhe shnjosh, edhe e njën vejden mirë për mrena, për nuk e njën vejden mirë për jashta. E ishë gja, aja gja jam të shtu dirigu me shku në direktim profesionit jam. Unë të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Edhe falenderoj për këto bisedë sot me mua në studio. Edhe për këshillat, besoj që edhe ato që na kanë ndjekur, sepse ndiqemi edhe në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, edhe në ulqin u kudo. Tashmë e dinë ndoshta edhe më shumë se kush është shpresa dhe çfarë punon. Edhe pse jo të presim edhe në ulqin. Të kemi edhe në ulqin ku të trokasim në derë dhe të zbukurohemi edhe të korrigjojmë ato mangësitë që ne kemi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe ulqini ju du shumë, gjithmonë kam ju dashur. Faleminderit. Ishim së bashku në studio me Shpresa Dulin, paramedical dhe industrisë së kozmetikës. Besoj se të gjithëve na duhen sugjerimet të tilla edhe këshillat të tilla. Faleminderit për vëmendjen tuaj.